Ja ku jemi dhe sot këtu në emisionin në botën e fëmijëve, por sot ka një ndryshim. Jemi me të gjithë fëmijët këtu në studio dhe kemi për të bërë diçka shumë të bukur. Do të tregojmë për rall, në fund fare do të këndojmë, por në fillim dua që të gjithë fëmijët që ne jemi këtu së bashku, dua që të prezantohemi, të themi emrin, më kuptuat? Unë kam emrin Urgesa. Bravo, vazhdojmë. Unë kam emrin Ernesti Kajboj. Unë kam emrin Linda. Unë kam emrin Lea. Unë kam emrin Islam. Bravo. Unë kam emrin Diona. Po. Unë kam emrin Tringa. Unë kam emrin Alben. Bravo, shumë mirë tani. Unë do t'ju bëj disa pyetje të tjera juve. Do më dëgjoni pak? Pyetja e parë që unë dua t'ju bëj juve është: çfarë prallë keni shef që pëlqeni shumë? Hajde, Rilinda. Hirusha. Çfarë prallë ke? Hirusha. Hirusha. Po ti, Orgesa? Hirusha. Të pëlqen dhe ty Hirusha? Hirusha. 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 Shumë mirë, bravo. Ti nuk e shef asgjë. Okej, tani. Unë mendoj që të tregoj prallën e Hirushës. Me që të gjithë e pëlqeni. Okej. Tani, ju e dini pak prallën e Hirushës, apo jo? Jo, unë s'e di. Ti nuk e di, po të dëgjosh tani se do të tregoj Klea, mirë. Më kuptove? Dhe tani, unë nuk duaj të tregoj vetëm për ne këtu që jemi, po dhe për fëmijët e tjerë që po na shikojnë. Më kuptuat? Dhe ju fëmijë, në qoftë se doni të vini këtu të bëheni pjesë e misionit në botën e fëmijëve, të qëndrojmë këtu së bashku në studio, keni formatorat të kontaktit, keni numrin e telefonit, keni emailin, gjithashtu dhe Facebookun, mund na dërgoni mesazh, i thoni mamit dhe babit, dhe bëni pjesë këtu në emisionin në botën e fëmijëve. Por tani dua që dhe ju ta dëgjoni prallën e Hirushës. Në qoftë se keni pyetje, hajdeni këtu, bëni pjesë dhe pse jo, të vendosemi këtu së bashku. A mendoni ta fillojmë prallën tani? Bravo! Një herë një kohë, na ishte një vajzë. Një vajzë shumë e bukur. Një ditë, si zakonisht, në fshatin, në katundin ku ajo ndodhej, do të bëhej një fest shumë e madhe. Po ju tani do të pyesni, kush e bënte atë festën? E dini kush e bënte? Hajde, Orgesa, kush e bënte festën? Babi princit, bravo! Dhe tani, Hirusha nuk jeton të vetëm në shtëpi. Po, qante shumë, sepse a nuk e kishte mamin. Ajo jeton të me njerëkën. E dini ju qëfar është njerëka? Mami i dytë. Mami i dytë, bravo, Rilinda. Dhe ajo jeton të me njerëkën. Njerëka kishte dy vajzat të tjera, që jetonin bashkë me Hirushën në shtëpi. Ajo punon të shumë, të gjitha punë të shpisë vetëm Hirushja i bënda. Sa gjuna, asje nuk bënin punë tjera. Shumë. Por, babaj i princit, pasi kishte vendosur që posteri të qonte në çdo shtëpi, një njoftim që të gjitha vajzat e mbretërisë të bëshin pjesë e festës, bëriti dhe të shpia, ndodhi Hirusha dhe dy vajzat e njerëkës. Por qëfar ndodhi? E dini u qëfar ndodhi? Hape dera, edhe kur hape dera, delë postieri. Po pastaj? Postieri është ai që vendos letrat në çdo shtëpi. Më kuptova? Po. Dhe më pas, do në të dyja vajzat e njerëkës, për të marrë të gjithë njoftimet që kishte dërguar babai i princit. Më kuptuat? Aty Hirusha po vendoste çajin te postieri. Edhe më pas, kur shkoi afër te postieri, ajo e dëgjon njoftimin. Dhe postieri thot: "Madhëria ka vendosur që të gjitha vajzat e mbretërisë të vinë në kështjell dhe t'ja kalojnë shumë bukur, sepse princi ka arritur në moshën dhe duhet të martohet. I duhet një princesh." Të gjitha dëgjuan, të gjitha vajzat,
Kurse një herë ka, e i rushes, i thot i rushes, ti nuk ke për të ardhur me ne, sepse ti nuk ke çfarë të veshësh. Ti nuk e rroba, nuk e tesha. Më kuptuat? Dhe i rusha duhet të bunte një fustan shumë të bukur, që të shkonte, sepse të gjitha vajzat në mbretëri, kishin fustane shumë të bukura. Më kuptuat? Okej. Okay. Ajo tani po shkoj lartë dhe oma ishte shumë e mërzitur, vetëm po qante. Vetëm po qante. Kur pa pritur, ajo kishte dhe 3 mish shumë sekret. E dini ku shkan 3 mish e ndimuan? Hirushen? Që të bënte fustanin. A të kujtoj ti Diona? Urdhëra zemër. Kush ishin? 3 mish të Hirushes. Ishin të vegjël fare. Nuk të kujtohen? Kujtë kujtohet? Orgesës. Hajde Orgesa. Janë dëmi të vegjël. Qëfar janë? Janë dëmi të vegjël. Dëmi të vegjël? Bravo. Ishin ata shokët e ngushtë të Hirushes. Dhe ata ndihmuan që të përgatisin një fustan shumë të bukur. Të gjithë fustanin e rregulluan, e mbaruan mint, zosh, të gjithë të tjerët. Urdhëra? Çfarë do të më thoshë? Më thuaj. Ska që e harrove, do kujtosh më vonë. Urdhëra, Ernest. Në qas me të dëmurar, a që ke thonë? Qëfar zemër? Me të dëmurar, qash. E ka regulluar, e ka përgatitur. Më kuptove? Në sri qas regulluar. Okej, okay, është e përgatitur, e ka bërë fustanin, mit dhe zosht. Më kuptove? Sepse i kishte shumë shok. Po me ndresh, bravo. Po në gjuhën letrare është e regulluar. Më kuptove? Bravo. Dhe më pas, ajo i veshë fustanin, u bë shumë e bukur, dhe po zbriste shkallët. Zbriti shkallët shpejt e shpejt, dhe kur shkoi, të dyja vajzat e njerëkës nuk ishin fare të bukura. Fare! Vetëm njerëka për shikon dhe porin të këshu. Po kjo pëse është bërka që bukur, ku do të vej kjo? E kuptoni? Irusha shkon me fustanin në dorë dhe thotë, shiko se e bukur jam bërë, apo të pëlqen kjo fustan? Ajo i thotë, mua më pëlqen fustani, por vajza, vajza i thot, të dyja vajzat ven shpejt e shpejt, po mami, po mami, a nuk ja rroba tuaja, këto që Hirusha ka ndërtuar fustanin e saj, dhe ato ven, po mami, po këto janë të tonat, dhe janë marri komplet rrobat, me një rrobë tjetër, të gjitha rrobat, dhe u prish fustani në fund. I gjithë fustani u prish, por qëfar ndodhi më pas? E dinu qëfar ndodhi? Qëfar ndodhi më pas? A të kujtoj e ty Rilinda? Urdhëro zemër. Ma kujto pak se pëtune arrova, nuk po më kujtohet. Ka ardhë... Ka kujtë të një... Ka ardhë... Një zanë? Një zanë. Po, unë tani do të të regoj. Tani u kujtova, shumë falem deri të Rilinda. Me bo me ndakto. Më fome. Dhe më pas, ajo pëshante shumë, shumë fare. Dhe shkujtë dhoma e saj. E ndiku jeton të Hirushja? Jeton të një vend i vetëmuar, nuk ishte njerëz të tjerë, vetëm ajo ishte atje. Nuk e donin Hirushan. Kur pa pritur, kush doli? Ajo ishte Rilinda, Zana. Doli Zana, dhe Zana tani do i rregullon të fustanin, do a bënte shumë të bukur. Dhe pa pritur, del një magji. Dhe del Zana i thotë, Hirushe, Hirushe, ajo japë sytë, dhe kur po shikon, ua, një zanë, po ti si hyre këtu? Unë vinë nga bote magji, si thot ajo. Dhe kur pa pritur, Hirushe ngrihet dhe i thot, të lutam, unë dua të shkoj në festot, sepse unë dua shumë të shkoj të ka festa, dhe dua që të martohem edhe unë me princin. Dhe zana i thot, dakord, unë do të ndihmoj ty. Unë do të ndihmoj ty, por do të ndihmoj vetëm në qoftë se unë ty të përgatis një fustan, të rregulloj një fustan, por deri në orën 12 të natës. Në qoftë se ti e kalon orën 12, fustani prishet. Edhe karroca e bukur, madhështore, që ti do të kesh me vete, do të prishet.
Dhe Sana me magjinë e saj i përvesh mëngët e thot: "Si a bin zanat, kur do të bin magji?" A e dini me shkopin magjik? Por, Gesa. Bibili, babili, bu. Bravo! Dhe aty bëhet magji! Po. Bëhet magji, dhe kur bëhet magji, ajo e kthen një qen në një kal të madh. Një kungull e kthen në karrocën e bukur të Hirushës. Dhe Hirushe, fustan i keq, ajo kishte veshur, ja bën fustan shumë të bukur. Çfarë ngjyre kishte fustani i Hirushes? Kush do ma thot? Tringa do ma thot. E kaltër. E kaltër, bravo Tringa. I kaltër ishte, por jo vetëm i kaltër. E di çfarë kishte tjetër? Por Linda. Pas këpulsa, se janë maru prej... Prej kristali. Bravo! Por jo vetëm prej kristali. Ishin dhe me shumë dzizat të tjera. Shumë të bukura. Hirushja u bëvajza më e bukura të natë. Dhe i hipën karocës, dhe ndërkohë që ajo për e bënte me dorë zanës, miru pafshim, zana i thotë, kaloja bukur, por kur të shkoj ora 12, ti duhet të kthesh direkt këtu, sepse magjia do të prishet. Dhe ti prap do i kesh ato rrobat e keqe. Pastaj edhe kungulli do të kthehet përsëri si ka qenë. Edhe kali do të kthehet në qenë. Patjetër i thot. Dhe kur shkon ajo, papritur del pallati madhështor i princit. Po i ngjiste shkallët shpejt e shpejt që të arrinte në kohë në fest, më kuptoni? Kur e hap derën, princi ishte mërzitur shumë, sepse të gjitha vajzat që ishte atje nuk i pëlqente. Të gjitha vajzat ishin shumë të bukura, pa i nuk i pëlqente, sepse mendonte që duhet të gjente princeshën e tij. Edhe kur vete Hirushja shikon princin. Princi aftohet dhe i thot: "A mund të kem një vallëzim me ty?" Si u përgjigj Hirushja? Prit, Islami do ma thot. Çfarë i tha Hirushja princit, kur i tha i do vish të kërcim të bashku? Më bën një fest. Bën fest, dy bashk? Po, dhe ata kërcyhe së bashku. Të kujtua? Po. Kërcyhe së bashku dhe? Ka thënë po. Ka thënë po, është e vërtet që ka thënë po. Dhe kur ata po kërcenin të dy së bashku, baba i princit del jashtë. Ua tha, më në fund, djali im, gjeti një princesh. Ishte shumë i lumtur. Por kur ata po kërceni, vajzat e njerëkës po shikonin shumë keq, shikonin të rinat, shumë të rinat. Edhe, po pyesin aty të kush është vajza, nuk e kemi para të fare. Asnjëra nuk e dinte sepse i rrushja duke shumë ndrysha. Ishte rregulluar, ishte bërë bukur për fest. Pas e ta kërcyve së bashku, po shkonte ora. Shumë shpejt. Edhe pak, do të prishin magjia. Tani Hirushja po zbriste shkallën shpejt. Dhe kur zbriti shkallën, çfarë haroi Hirushja? Nuk e di fare. E harovi se takën e sa? Takën e se kapucat. Harroi kapucat, bravo. Harroi kapucat. Por çfarë ndodhi? Babai i princit mori shpejt këpucën dhe dha urdhër që të gjitha vajzat që ishin në mbretëri do e provonin atë këpucë. Të gjitha do e provonin. Dhe asaj vajzi që do i bënte këpuca, çfarë do bënte? Po, Isla. E vesh. Do e veshi. Bravo. Do e veshi. Dhe do martohet me princin. Tani çfarë bëri? Prapo stjeri, e mori këpucën dhe shkoj shpi në për shpi. Dhe shtëpia ku shëndronte Hirushja ishte shtëpia e fundit të fshatit. Kur
shkoj? Vënë të dyja vajzat. Të dyja vajzat e Jergës. Dhe fillon të provonin. Po, a i bënd të këpuca i rushes të dy vajzave? I bënd të apo jo, si mendoni ju? Por, Lisa? Si bënajte. Nuk i bënd të? Mhm. Bravo, Lisa. Shumë mirë. Islam, dojë të thoshe diqka? Më thua e zëmë. Qëfar do të thosh ti? Të kujtua? Të kujtua apo jo? Ha më thuaj. Ok, kur kujtet ma thuaj. Mirë, grije pra dorën. Bravo. Dhe më pas, të dyja vajzave të Jerkës nuk u bënte këpuca. Por qëfar kishte bën Jerka? E kishte kyçur në dhomë Hirushan. Nuk dite do t'Hirusha që aty. Po kush e ndimoj Hirushan? Kush e hapi derën? Nana. Mishte saj, nuk e hapi nëna zemër. Ok. Se qa nuk e kishte nënën. Dhe në fund fare, ven mish e saj, ven të dy mit, kur zemër? Qeni. Kishte dhe një qeni, po qeni nuk hyte dot, duhet të vini mit e dera. Më këpton? Më këpton si qeni ka qeni. Po, jo, nuk ishte qeni. Qeni ishte afër, dhe ndimoj mit, që të veni të minit qelsi dhe njerëka, të shkoni shpiti shpilar, dhe hapni derën. Dhe kur Hirushja, po dilte, po zbriste shkallët, po sjeri ishte të dera. Hirushja shkon shpejt e shpejt, i thot, të lutem, jam dhe unë të sa përdoj këpucën. Okej. Okay. Dhe pasaj? Dhe pasaj, qëfar ndodhi? Këpush për që që shkëshu. Orgesa në thot, hajde. I ka punu. Qëfar ka punu? Hajde, Rilinda e di. Orgesa të bëjë kujtoj. Frit, Ernesti. Nuk e di, okej, Rilinda. Hajde, thuj. Apo të kujtohet? Nuk kujtohet asë të. A di ti Albin? Jo. Hajde. Nana ushi. Hajde, më thuj. Qëfar ndodhi? Kur Hirushja i tha postirit, pri, se duhet ta provoj edhe unë këpucën. Kujtoh. Përse shi i goj. Atër i pëja Dionës. Diona? Nuk e di asti. E ka përvuar. E ka përvuar? Po, ma e përja së tani. Tani e ka radhë Rilinda. E ka marrë këpucën tjetër, edhe ja ka jave, edhe tani e ka ndisë kona ja. Jo, zemër, aja dha. Por e diçka ndodhi tjetër që e keni harruar? Unë ma kujtoj. Pasi, a je e pucën, një nga vajzat e Jerkës i vendos këmbën kështu. Dhe pap, bie. Po këpuca ishte kristal, të kujtoj që më dhe që ishte kristal? Kristal. Ishte si god. E këm pa këto se këm pëshirën. Bravo, zemër, u thyë. U thyë dhe nuk ishte qëfar të bënd të më. Ishte shumë kesh. Por, Hirushja, nëzirë këpucën tjetër. Që ishte njëta me këtë që u thyë. E merë, e propon, dhe më pas, bashkë me postjeri, shkoj të dyja në mbretëri. Po më pas, që fa ndodhi? Në mbretëri. Gjo të shkoj. Hajde, Orges. Baje, afër mikrofonin? Tani kam po, e në princesën, se kam po e në mbretëri. Princesën në mbretëri. Hajde, Rilinda. Tani e martuar. Janë martuar, bravo! U martuan së bashku dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. A ju pëlqeu prava? Po! Bravo! Po tani, çfar doni që të bëjmë na? Ulu zemër, ulu zemër, ulu tani, sepse ne tani do këndojmë këngë që ti ke shumë qejf, apo jo? Via, via! Pri, zemër, qërë këngë do ti? Hajde, Lui Qyqe. Do nga këndosht ti, hajde, Lui Qyqe? Hajde, pri, Albini do këndoj këngën, hajde! Hajde, Lui Qyqe, mori shyret e kalle, kreçka më shmalle zër. Hajde, Lui Qyqe, mori shyret e kalle, kreçka më shmalle zër.
Jesus, hallelujah. Hallelujah, qyqe. Bravo Albini, bravo Albini, spet do kite pra Albini. Jo fort, jo fort. Do të kite pra Albini, spet, spet, spet. Dro. Bravo. Kus do këngë tjetër? Nani. Ernest, zemër, çfarë do të thosha? Ne vaje me kufën afër. Hajde këndoj ti via via. Osh Kosova, osh Shqipnia. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Tani do këndojm këngën Islami do e mbaj, dhe ne të gjithë do këndojm. Mirë. Gjenci vogëlet me të shambe beba. E Maria shtu trisht të shambe beba. Ai bere bash në are. Tring, tring, tring. Omletu leti habarë. Tring, tring, tring. Enzi vogël rime të shëmbe beba. E marina shtu trisht të shëmbe beba. Ajde, ajde bash në arë. Tring, tring, tring. On letu leti habarë. Tring, tring, tring. Bravo! Shumë bukur, ju pëlqeu kënga? Po! Sa këngë më thuaj zemër? Tringa, tringa, tringa. Po, se ne kemi dhe tringën këtu. E, po, me të... Qfarë të dhe njerë zemër? Që kemi dhe tringën këtu. Tu të thoshe, kur këndoj këngë... Tring... Oni, kur këna... Kënu... Po? Gjimë vogel, kur fëmë tringa, tringa, tringa. Po, se ne kemi dhe tringën që shuhet këtu. Pra nda e këtë thonë ti, do një këngë tjetër që doni të këndoni? Tani, kënduam për rallën e thamë, unë tua që të bim dhe një lojë, që unë e di që keni shumë qejf të gjithë. Këtë lojën këtu, e keni qejf gjithë? Bravo, unë e di shumë një. Por lojën, tani, lojën me rrath, do e bëjmë një nga një. Më kuptuat, do e fillim ka Orgesa, Ernesti, Rilinda, Klea, Islami, Diona, Tringa, Albini. Dhe Albini në fund. D'akord? Tani, Klajmer të këtu. Do t'ja një Orgesës, një Ernestit, do t'ja Prilindës, Islami dhe Dionës. Kur të mbaroj Orgesa dhe Ernestit, do japim dhe juve. Mirë, tani radha është Orgesës. Hajde Orgesë. Bravo Orgesa! Pritë të shkëmë sa pi ka fituar Orgesa? Ka fituar 20 pikë, bravo! Ua, bravo, 50 pikë, bravo! Hajde lujmë! Of, nuk fitoj! Mere pak Orgesa, ne kalo pak ato! Shumë mirë! E ke tirado, unë jam e fundit! Jo pritë! E ka... Islami, se Islami është mi vogli! Hek Islam! Fito! Of, s'ka gjë! Mere prap, tani e ka radhen Tringa. E ka radhen Albini. E kam radhen unë. Unë e kam radhen. Prit, jo, sepse kemi me radhë, zëmër. E kam radhen unë humba. Sfitova. Unë mendoj që të shikojmë një video. Dhe tani ta bimi ru pafshim, d'akord? Tilëm dhe fëmijët e tjetë të shikojmë video, unë kemi shënë e gjithë bashku. Bravo. Fëmi. Ne erdhëm në fund të emisioni në botën e fëmijëve. Do a bëjmë miru pafshim? Miru pafshim, po në qoftë se doni të bëheni pjesë e emisionit ton në botën e fëmijëve, mund të bëheni pjesë shumë kollaj sepse mund na dërgoni mesazh në numrat e telefonit, gjithashtu në email ose në Facebook dhe mund të vini këtu të argëtoheni me ne. Por do ju lëm në shoqërinë e një video, nga ne së bashku këtu miru pafshim sepse kemi akoma punë do të luajmë këtu në botën e fëmijëve në radio televizionin Alce. Miru pafshim. Miru pafshim. Çfarë do të tregoni tjetër? Çfarë prap? Prap shkeni shef ju ka kusur kuqen. Hë? Harilin. Po na thua diçka ti? Kusur kuqen, ti ke shumë shef. Po ne kemi shumë prova.
Shumë, edhe më shumë përqej. Unë e kërë të krejt. Krejt, edhe më shumë të kam krejt. Mua për shumë, kur flytë gjumë, mami më tregon prala shumë. Shumë fare. Ma më përqen prala kësu kushas. Për dhe përqen? Për shumë të të ringa. Kur ke fjetu gjumë, kur ke qenë pak me vokër. Mami më ka thëmë prala, ka tregu. Islam, po ti e di prala në kësu kushas? Po ti Diona, a di prala? Sona, a do di që ne ishe bashkë këtu? Të kujtojë që kisha një libër, kisha të librin? Po. Edhe akoma nuk e kam quar për shoqës tina. Po. Shumë probleme. Që da dini ju, këj libri është i shoqës tina. A më kujtojë i sa? Këj libri është i shoqës tina. My friend. A kujtojat? Po. Po të është një friend? është një vajz, një qik, që unë e kam shumë shoqët e shkolla. Po, unë duhet që të duhet, për ma libran, me këllë të mësar, me këllë të mësar. Aspet? Që duhet për shkëmë dy harë vërën të me. Ojë, shumë po. Riket, riket. Po, aspet? Por, tani unë ka një problem shumë të madhë, sepse këtë libër, unë duhet t'ja që shoqes tima. Dhe suna di shumë mirë, apo jo? Dhe a tregosh ti suna, shokët? Për libri? Po, tregoh, papa. Ha. Qa më të ti mua që të bja me këtë libri? Më është më shku të shpia gatë. Aha. Një nëmë të dera. Aha. Në nëse vjen të shpia e marë. Ajo shokëtja nuk është këtu. Dhe problemi vetëm është se unë nuk e di si t'ja qoj këtë libri shoqës tima. Si t'ja bëj, tani? A më dimo t'i sle? Hajt, më dimo pra, se unë jam shumë nervoze. Nuk di që të bëj me këtë libri, si t'ja qoj shoqës tima? Nuk këtë me lezu në spari. Ti du t'a lezu në shumë spari? Apo me do në kështu? Po, nuk është e duha të ledzoj libi. Ajo thjeshtë e la këtu, erdi këtu, si erdi t'juve, edhe i ku shpejt e shpia. Se mami tha që ti duhet të visht e shpia. A mu këtote? Edhe në tani nuk di që të bëj. E ka haru? E ka haru këtu. A mu këtote? Që të bëj, tani? Më ndimo shumë islam. Të lutë e më ndimo. Ha? Si po mendon? Së më në po kjeri një ashtë. Ti po mendon që e ka kjeri për jashtë? Po nuk e ka për jashtë, është e shpira dhe. Apo më këpton? Dhe unë si të qërë të? Si po mendon? I tënë të shkolla. Të shkolla? Kam lume me qoqa tjera. Të lume në ati më qoqa tjera? Kam lume me qoqa tjera, qoqe. A, më ta që atje? Kupto, apo që nuk e di adë vinë shka. Por, Irina, si me ndonë ti? Këtë s'ki punë që të zyre, për e shkëm një një japë. Më të shkoj të japë? Os. Ha, këtë thaj? Në tim, kur jenë shkollë, më në shme marrë me vetje, edhe me ja e. Po ti trink? Si po me ndonë? Në zi që shme nëmë, atin, se, atin, kur është të shpi, atin, jo që... Te posta? Te posta ka që e ty? A të më tha dhe suna, më të aqësht e posta, po unë kam frikë se mos më me njëri tjetër. Po nuk më në të me di. Nuk do vinë ati, e thua, për të marrë librin? Ose... Në thua? Ose më nëshme me... Ose e ka e kësi... Në... Si që shme thonë. Ma dhe të mjena e të mbata. Dështë të thonë. Aha. Në... Adhen... Në... Si që shme... Shme... Ha, më thamë. Se nga një lindës ma të të lindë? Mbata.
en matta. Är det en tåk? Är det en dator? En tåk som står på bort. Ja, en matta. Matta, just en sån. Är det en dator? Är det en dator? Ja. Ja. Du är spet. Är här åt? Är det en dom, Kohen? Är det en sekund taget? Du ser mig, ja. Är det en kort sekund som jag har på ett typ... Är det hemräna? Är det oss med xil? Är det en kyrkogårdstoga? Flätt. På. Är det en tjeckta sen på flätten? Matta. Han kanske ser typ på mitt tåg om att han hade bott där. Kan du med en arsnia? Att kallar ju. Tepi. På tepi. Se kan nästa med tepi att du görs. Månes med tik så eller med tik. Mrena, što? A, kuptova su mjese čas, pa je on dosta nukoš na špi. Pa moraš me mora dresan, a te aš ni san, ni tap i mag, a to te adresa aš... Aha, kuptova. Aha. Një vule kuqa. A da moraš tani me shku të shpia dhe, nëse nuk është, Që të bëjë në shokë se nuk është anë në shpi? Me shti atë të posta, edhe nëse kur vjen e shak. A shak? Se këtyrë posta. Këtyrë posta? Po. Në qëkë se ajo ka për të rritë shumë ka. Si për me ndonë të rrgjes? Po vjen a jam. Po. I sene që shështë. Më në shumja ja. Po si pja ja? Pojti ma. Nuk e ke adresën? Jo, nuk e kam adresën. Nëse... Si po e të gjënë e tringën? Nëse është në shpe... Aha. Po, nëse është në shpe, mund është, adin, nëse është mami a sani ati ko që këto, edhe tani e din nështë mami a ati ko banane, e tani mami thua, tani mund është marë të të në rëmë. Aha, ti ke mami të saj po thua ti? A ki numër asaj? Jo, nuk kam numër, ajo nuk kam telefon, jo shprishur, e ka gjithë shesh. E jo shprishur. Më në shmetimë, më në ka pash me fone, a ki numërën? Më në shmetimë, më në nërshat. Mamin asaj? A të fëtë dhe tringa, që ti të mamin të asaj? Unë ka me numër se kjo për me thirë, me thirë. Aha, doaj. Mundesh me shku në shkollën edhe me vit ku është adresi asaj. Aj, ti ke të adresi, pëse në shkollën janë gjithë mund adresat e fëmive. Edhe të shpis. Pa më përqenë një. Edhe të me mundesh mi thonë, unë e vina i herë me talon me talon librën. Aha. En shkollë, nështë në din ku e ka aja klasën. Po, nuk e di ku e ka klasën e jo? E më nështë me vetë mësuse, nëse e din... Të pysh një mësuse që ku jetë tonë e jo? Ku e ka klasën e jo?